një person që ne kemi arritur të shkëpusim pra një foto nga aty, i cili dyshohet se është personi i tret pra që ka qenë në automjetin tip Mercedes S-Class në momentet, ky personi pra që përshohem tani në këtë foto, ka qenë pra në momentin kur është qelluar në drejtim të ti. Pra, policia ka dyshime që ai ka qenë brenda automjetit, deri në momentet që flasim nuk është identifikuar akoma, nuk dihet se kush është. Ironikisht ka një ngjashmëri shumë të madhe me Ibrahim Licin, i cili është në kërkim nga ana e SPAK prej disa ndjes nga policia e Shkodrës prej disa kohësh dhe pa diskutim ka një ngjashmëri, por burimet pranë policisë thonë që po shkojnë drejt një identifikimi edhe pse deri në këtë moment akoma nuk dihet. Në foto dhe në video ai dallohet që është i gjakosur në pjesën e duarve pra më përpara, nuk di ta them nëse është i plagosur apo jo, apo është me gjak për shkak të tentativës për të nxjerrë pra trupat e miqve të tij nga makina pas të shtënave, por gjithsesi kjo pritet të sqarohet në vijim. Policia, me sa duket, përtej zgjerimit të hetimeve për të zbardhur pra atentatorët, po punon edhe në këtë drejtim për gjetjen e këtij personi dhe për ta përballur në një farë forme me ndonjë koment apo gjithçka çfarë mund të jap në lidhje me zbardhjen e ngjarjes në fjalë. Dërko, Koli, pista kryesore e hetuesve, cila është? Vjen të mbetet hakmarrja apo ka dhe pista të tjera? Vjen të mbetet hakmarrja, pista kryesore dhe ndoshta e vetmja në lidhje me këtë ngjarje. Pa diskutim që policia e ka zgjeruar edhe mëtej për konfliktet e tjera që mund të ketë patur pra së fundmi dy viktimat, me gjitha të, sigurisht deri tani jemi pothuajse në të njëjtat kushte. Pa tjetër që përgjatë gjithë 24 orëve dhe më tepër tashmë që janë bërë nga ngjarja, janë marrë në pyetje shumë persona, përfshirë këtu edhe antarë të fisit të bajrave, të cilët në fakt kanë deklaruar se nuk kemi asnjë lidhje me ngjarjen, pasi sipas tyre kanë qenë pra në banesat e tyre, në shtëpitë e tyre, dhe kjo është survejuar edhe përmes kamerave të sigurisë, të cilat sipas tyre janë 24 orë në 24 dhe kanë përputhshmëri të orarit që kanë qenë në shtëpi me momentet kur ka ndodhur pra edhe atentati në fjalë. Sigurisht që dyshimet e policisë, të paktën nga ajo që kemi transmetuar edhe më herët në raport TV, është dhe janë se kemi të bëjmë pra me Brazos me pagesë dhe në fakt janë ngritur pikpyetje që mund të jetë një grup prej malit të zi, cili pra ka ardhur për të kryer një atentat të tillë. Sigurisht që këto janë dyshime fillestare dhe po shkohet drejt një hetimi më të plot. Deri tani sigurisht që nuk ka shumë prova policia dhe prokuroria e Shkodrës.